Da tonat përditshme, urdhroni, mirëmëngjes. Mëngjesi. Urdhroni. O bashkim, po? Shqipëria me kryeministër Gagji, sec do të përpara. Me një kryeparlamentar bandit, sec do të përpara. Edhe me një ministër të mbrenshëm, maskara e të poshtë në gjithë do të përpara. Prandaj këta do të duken sa më shpejt nga politika shqiptare që popullit ta marrin vetin. Edhe i bëj thirrje atij Toland Ball, mos të hanë shumë, sepse janë shumë i poshtë ra, ati veç nërën në botën këtë aketë. Pa nerva, se kur kemi nerva, fillim e epitetet pas të. A, e te ka lovëshim mirë, e ka lovëshim mirë. Falemderit, kemi mritë kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë, në apsirën dedikuar të rësish zërit qytetarve. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Mirë mëngjes. Me shokun bashkim dhe isha flasë. Bashkë po flasim, dhe publiku po ju dëgjon. Ju uroj për emisionin tuaj që zgjidhni hallet dhe problemet e popullit. Çfarë problemi do sjellim sot? Unë kisha një problem për shkollën e gjeni në Mamurras. Po, në Mamurras, po, pse çfarë? Ju lutemi shumë, të gjithë do me thanë, mbyllet dera, jemi dakord që dera të mbyllet, por është një problem, sepse direktore të tëra bëhet në përshpira dhe zgjiren me kutira rres e rres shkollave, rres e rres varezave që isha për shkollës. Ju lutemi shumë. Edhe njërë dhe njërë, që lishë problemi? Problemi i në shkry. Që rreth e qak shkollës, ka shiten... Shiten direkt që bëhe në përshpia, në zirën rreth e rreth rekurave, në rrugët e varezave. Ju lutemi shumë. Po pat mundësim njës 24 në orën, 10 e 20 minuta, të vje dhe të shikoj që që bëhet në shkollën në gjeni. Po unë ju falenderoj dhe juve për ftesën që i bëni kolegëve tanë, gazetarë në përreth. Urdhroni. Alo, mirë mëngjes, bashkë. Mirë mëngjes. Dje një protest madhështore në Tiranë, një lumë i madhë njërëzish, barës me drinin, me bunë dhe me vjosën. Ajë lumë përvërshore nuk ka malë e ropë të analojë. Pani, kjo që një parathonje për Edi Rama, për qeverinë e Dirmetës, tjilën mirë me poblit, me fugarit, rinë urtë, që ajë sa poblë që aty, është edhe jashtetit për tantu. Edhe dy herë poblë, që që aty është më në Shqipënisë nuk e nga parësyrët nërishme, jo akmarë, jo pare, jo finansë e gjithë. E kuptët e vea. Parëni, kjo që një shemët për partinë socialistit, qilët mirë, a edhe nga më përqetërim, përqetërim, qizi hajdutën e Florinit, ta vjetë para bankës e uzuet, se e Florit më në ke peli krabës, se të nënë burë në hujkot. Një nga dytër me. Dhe ka vajnë, nga vitë i ek, ne kanë hek 607 familje asistentën. Tëtë kene të rrëpëtën pa bukë, pa punë, punë për javin, hekën dhe asistentën, është gjënovi majmonë krim. Ka një drejtore të të, aplikohë prapë sot, aplikohë prapë, dunë lekë, ka i ka bënga, e dhe të që dunë me bukë pare. Gura ma të poshëm se këtë nuk paskëra. Kënë tëtë të thëshëm me këte gjenit i ka shku poblit. Ti javin asistentën, ti javin rrëpët, ti javin punë, se këto këmëtoni e tjetë funin dhe të kemë kështu. Në ropashim bashkë dhe vëdo vazhdojme të tjerët, sa po kemi filluar biseda tona të përdiqme, urdhroni. Mirë mëngjes një paskim. Mirë mëngjes. Janë një fermer nga Korça. Po, një fermer nga Korça. Këto subvencionimet e blektorisë nuk i marim asë njërë. Licenca, drita, tera e taksat i përmën të regullë të. Dhe nuk meni asë subvencion, po. Në 4-5 banka nga kara për rumur logarje, paguajme rumur logarje në bankë, komisione nuk marim subvencionime. Asë për qumës, asë për kokrerët. Ku ven këto leka tona? Po, në falenderoj dhe juve që si një problem dhe një shqetsim që keni. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Të represim dikë tjetër. Urdhroni. Zoti Bashki, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Më vje shumë që di nga të folësim më para, para më për para. Po pse, a i thot mendimin e ti? A i thot mendimin e ti, ja. Dhe gjo, ta Ulan Balla sa një fjallë në fillim që ishte shumë në regull. Mërëzim Basha ka bërë 4 vrasje në sheshin skëder ati për para ku bëbjer, ajo, mitingu. Po për kërdejci, ku shi vravi më zoti bashkim? Ku shi vravi ata të kërdejcit më, sa liberisha me shokë? Nuk du ato ofendoj asë njeri zoti bashkim. Unë nuk jam asë me ate, asë me ate. Po aman e vërtejtë ashtë e vërtejtë. Dërrit ashtë ata si partizantë të kërderse dhe flasin 120 për partin socialiste. Që shmo ka si suvjerem dë njërë, të flasin radhen. Qartë, unë ju falendore dhe juve që sinë dhe ju reagimin tuaj, politika, si që shikoni, i ndanë këndë vështrimet e njerëzve. Urdhroni.
Bashkim, përshëndetje. Mirëmëngjes. Aspostoj pak vëmendjen në një pothuajse hall. Po. Flas nga Vlora. Po. Dhe duhet të gjithë të më dëgjoni edhe ti të faleminderit. Pjesa që mendoj do të ngelet gjithmonë jetim dhe ka ngelur pjesa e rrugës, edhe do të ngelet jetim edhe me ndarjet administrative të regjë me sa shoh tani. Nga varret e 20-s Vlorë deri te ura e Peshkëpisë, që lidh luginën e Serenicës, luginën e Vllainës, luginën e Kotës e Sevastër, zgrykën me Sapik deri për jashtuos, pavarësisht se do të shkelin këtej dhe kuçi e tërbaçi e Vranishti. E kam dëgjuar disa herë dhe nuk e humbas respektin për Zotin Toçi. Por kam frikë, se do të ngelet jetim. Pse do të ngelet jetim? Se këtë devja atje ku ushura e Peshkëpisë dhe këtej me sa shohim e po dëgjojmë do t'i kaloj Bashkisë Madhe Vlorë. Dhe pjesa me e mend gjithë që përmenda unë lart është një bashki tjetër e madhe. Dhe gjithmonë kjo ka ngelur vezë gangren. Do të më fali, po është e drejtë ta përmend dhe këtë ty të kam shumë respekt për ty, që ditem si në kohën e Partisë Demokratike shtrohet vetëm pjesa e komunës Sevastërit, ku ajo komunë ka fituar gjithmonë krauzjas. Kjo është e vërtetë duhet thënë. I faleminderit për ty dhe kush më dëgjoj. Faleminderit edhe ju që sillni mendimet tuaja. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes, dëshkim. Po? Kisha për demonstratën e djeshme. Protestën, po. Për protesta, po. Po, është ajo si polje e zonja që parë, po, o zoti bashkim, po këtu po me gërdece, me ka të prashe atje në kry qytet. Po për qatë dore që do të përgjën me jetë amë burë? Për pas vrasi, asë në problemi, asë dhe që shpifjet e këtyre që bëjta, vetëm për ta alarmu popin, e mësë me edhe popin rahat. Pra kjo është mendimi juaj, për lidhë me protestë. Të skapë se për dore që farë hitë, ku të shkoj sari Berisa të bëjt dore, të të shkate përvori atere do bëjnë këta. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju mendimin tuaj, urdroni. Kada. Urdroni, mirë mëgjes. Ju lutëm flisni. Dua bashkimin. Po bashkë po flasim, zotëri dhe publiko po në dëgjon. O bashkim, kam e halë, jam nga Gjushja. Po? Kam bërë ato një gajzimet, 7-10 para, kam pagu dhe atër lekët e mërtimit. Kupton? Po? Kam pagu lekët e mërtimit. Duhet dhe për 24 orë, mas i pagu me lekët e mërtimit, duhet marë shqipotekën në përser. Edhe të shion, vetët e një gajzimi, se sa që e kohë, që ishte për dheja fuqi, për shënë ikhtë ajati Edi Rama, se ke përqafujt Edi Rama. Të shi, vete të shi, te këta marrin, thonë, që përshëriti prap të oti, në kompjuter e ke që ke pagu lek, faturat i ke të gjitha, për përshëriti dhe njën nga para për i tja 8-10. Presja 8-10 prapën të shi. Të shi, vete këtu të i e qovat gjitha shu si deshën prapë. Erin dau e dirama në mëknova këtu, ato të a i pja letra ndorë, ndorë dhe man dau e dirama stapi këtu. Faktikisht, unë që kam paguar, lek gjitha me nërtime, për që kam, dy shtesa në toktime. Dy shtesa në toktime, a i thot tok, dhe do t'i bëjmë e shtesa, jo shtesa, unë e kam pas i potekën pjot, erën fëqi, këta, dhe man socialiste, thamba e patunshme. Patunshme e ke bërë shpinsa, e ke pas ta bashkë për shemë 12 me 8, e ke bashkë 12 me 12. Qartë, nuk hymë do të në alësira tani, ti bjem pak shkurt, pa? E kam shkelu për shemë 2 metrë 8 shpinë, ma hoqën nga hipoteka vjetër, edhe me lantë... Dhe ju kryon gjithë të probleme tani për regjistrimin e ri, pa? Ja kam paguar, ta shi regjistrimin e ri, po shofë gjë, se tham, deri shkurt du t'i marrë shkurt. Pra ka disa afatet të cilat nuk po zbatojnë për të marrë përgjigje qytetarët e ka Luizni. Urdroni. Mirëmëngjes, ju lutëm ulni pak zërin e televizorit që kanë në bashkimin. Bashkë për flasim, zotri, më zdëgjoni vetën televizor se do nga trojemi. Po. Ullë një zërin e televizorit. Ullë, ja, një minut, një sekundë, bashkim. Urdroni. Disa të flasë për grevën e... Për protestën e ndjeshme. Po. Mirë më buri zëllë, të bukur a qenë, të bira a qenë, ama se për daja u fshe a shpet, e mbylli këtë sesion dhe iku. Përse, si e me ndonit ju, që do thuj më shumë?
Unë e mendoj sepse nuk kishte mbështetje, ishin të tërë të blerë nga populli. Çfarë të thuaj më shumë që të zgjatej? Që të zgjatej më do thoja që PD-ja i kishte blerë të gjithë. Jo, çfarë do thoj më shumë? Pse duhet të zgjatej më shumë ajo protestë? Si e koncepton jo? Ajo duhet të zgjatej më shumë? Pse? Sepse po kërkonte që të përmbyse këtë qeveri. Jo të përmbyse, jo të përmbyse. Një minutë, fjala përmbysje kam përshtyvin që është e keq kuptim nga ana juaj. Kërkonte dorëheqjen e kryetarit të kuvendit, kërkonte dhe pastaj dekriminalizimin. Ajo kërkoi që të shkelte këtë mirë përsëri qeverinë që kishte patur më parë. Po ju thoshi të rindë aty me mitranaz të dorë deri sa tikte qeveria me vrap. Jo lutem, nuk është puna që të rinde me mitralos. Pse duhet zgjatej? Jo këtë s'kuptoj, pse duhet zgjatej? Pse duhet të zgjatej? Duhet të zgjatej se i kishte blerë të gjithë. Qartë, qartë. Ata në votu, të gjithë që kishte mbështetësit e vet i kishte blerë. Kush tha që i kishte blerë? Pse thani kështu? Ja, fikja, dha mbrapa të gjithë i kishte blerë me nga 20 mijë lekë. Atë, a mund të blihen gjithë ata 10 ramira njerëz? Ishin të blerë të gjithë nga vetë. Okej, në rregull, në rregull. Ju keni kënd vështrimin tuaj dhe unë nuk ndërhyj në atë. Faleminderit. Ju faleminderit. Faleminderit. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Aja botesa djeshme, a ty ka e të si, përëri, pëse të jetë popli për... Nuk më ravesh asgjë, ju lutem, pak qartësoni pak zërin tuaj. Botesa djeshme? Po? Pëse të jetë me popli? Më zërë me për... Më së të kalli përëri, më që mësë është me paja, e papaj. Pra ju e qëni të pavdojshme, po, vazhdojme të tjerët. Urdroni. Urdroni, lutem. Urdroni, lutem. Në bashkimin duham të flasim. Bash për flasim, zonjë. Bo. Mos dëgjoni veten televizor, zonjë, është i kush teknik. Në urni zërin e televizorit, ju lutem. E bëjmë të mërzitshëm emisionin duke përsëritur këto gjëra. Po flet bashkimi. Atëre presim dikë tjetër, që është pak më i qartë, të paktën teknikisht, dhe kjo nuk kupton më i qartë edhe në ato që do sjellë. Urdhroni. Bashkim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Urime për emisionin. Faleminderit, çfarë do themi? Unë doja të thoja në lidhje me energjinë elektrike. Po. Kam gruan në pension. Vetë jam pa punë, pa tokë, pa përkraje. Në lidhje me ata që janë marrën e pune, dhe marrën rrogën në 300.000 lekë, kërë familjarët, gjithmonë, ata e përfitojnë kompensimin, kurse ne nuk e përfitojnë. Mito si puna ime janë me litra dhe qimra, si bëhet për të problemë. Pra ju thoni që duhet të zgjerohet skema e përfitimit të kompensimit të energjisë elektrike. Pa tjetër që po, edhe një diçka tjetër. Po. Unë jam shumë e rregullt me pagesën e energjisë elektrike. Po. Edhe këtë radhë më vjen në fund të faturës një njoftim që unë kam pa paguar 12.000 lekë. Në më thënë 1.200 lekë. Po. Edhe vetë për të sqaruar më thonë që ti mund të kesh në një 100 lekë të televizionit papaguar. Kur unë këtë e kam paguar regullisht dhe kjo është në faturë dhe është e pa mundur që të mbetet 100 lekë papaguar. Dhe ata nuk e rishikojnë këtë faturë? Ata nuk e rishikojnë këtë faturë? Edhe më thonë që nuk kemi që të themi. Tani, si duhet veprojmë neve si qytetarë që duhet vëjmë? Sigurisht, nuk është përgjigje e denja, jo nuk kemi që të themi, për duhet i apin zgjidhje, pikërisht atje. Dhe unë ju falenderoj që ju shqetësimin që keni e silni dhe ju në emisionin tonë, në emisionin të vërtetave të thjeshta qytetare. Urdroni. Urdroni. Urdroni, ju lutem. Të represim dikë tjetë. Urdroni, mirë mëngjes. Ale me gjitha. Urdroni, ju lutem, flisni. Me gjitha dhe i bërti. Ministerë dhe në emision, qëfar të themi? Rala, po, përshme gjithë popullin e Shqipënisë, që mojë pjesë me tingën e malë dje, Partisë Demokratike. Alo? Po, ju dëgjojmë pra flisni. Përshme gjithë popullin Shqiptarë, që mojë pjesë në... Po, dëgjojmë këtë. Partisën malashtore të Partisë Demokratike. Po, dëgjojmë, po? Eshtë një partisë të dhejtë, që popullin ka shku në gjotë vorit. Pra ju e mbështesni dhe përshëndesni këtë protestë. E para, e dyta. Flisni. Ta me këta të drita të energjisë elektrike.
Po. S'kan bën pagesën dhe nuk rezulton kompjuter kërkom. Vin ka dy herë faturat. Qartë. Po, ju falenderoj dhe juve që dhe ju sillni shqetësimet tuaja dhe mendimet tuaja. Urdhrani. Urdhrani, ju lutem flisni. Si, flas nga Italia, duhet të flas me emisionin me bashkimin. Po, publiku po ju dëgjon, flisni zonj. Urdhrani? Po, publiku po ju dëgjon, flisni. Mos dëgjoni vetëm televizor, ju lutem. E duhet të flas me këtë emisionin që më pëlqen shumë tani në mëngjes. Çfarë do të thoni në këtë emision tani që ju dëgjon publiku? Tani është i zen. Nuk është i zen, zen. Dua të flasë të temë që gjithë shteti aty, mua si e si për vete. Po qeveria nuk është qeveria se para, se dyta, se po të ishe qeveri duhet të mendon të pra të nenat e Shqipëri që ishin ajtë vuajtura dhe janë ajtë lodhura dhe nuk i dha një 5.058 marsit. Në atë parë që më përpara në kone tyre, ato shtilin kembët me fje që s'kishin qorape të vishni dhe atleta. Edhe sot, nuk kam një 5 lekë që të marri një paketë, po të marri një mall të hanë edhe ato si gjithë të tjerët. Dhe sa, qeveria, ndërron ato kostume, e bëjnë të ullate në përparaminde që nuk dëgjojnë, që ne kemi qirë, se flasë në Italia, kam qirë të dëgjojnë vendin tim, se vendin im ngellet për era vendin im, po është e pa mundu t'i dëgjosh. Vetëm shan njeri, shan tjetëri, shan njeri, ka që të dëgjojnë populli, të dëgjojnë halet e tyre, që qa do zirin qeveria, po të dëgjojnë halet e tyre që do mbushin ata gjepat e tyre. Qartë. Unë me falëndro dhe juve që sili dhe ju mendimet, të uja urdrani. Pra, dhe shëtë tjerë. Pa, mirë mëllës, flisti. Pa? Pa, jemë, o kërshim. Flisti ju lëdëm. Mi mjës. Presim dhe këtë tjetër. Urdrani, mirë mëllës. Ju lutem flisni. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Po flisni pra. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes pra flisni. A sa është trafiki të pushish në një muzikë sa pini kafe një. Shtë dëgjova mirë se sa ta qytetari. Urdhroni. Urdhroni. Jemi në 2 minute në fundit, ndoshta në bisedën e fundit për ditën e sotme. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Uroj për emisionin. Faleminderit, çfarë do themi në këtë emision? Ja, do themi këtë që këtë televizor, tek këtë televizor i juaj, dje për shembull pam që na Korça 2000 vet, na Vlora 3000. Po. Na Shkodra 6000. Po këtu në Elbasan e dy autobuza pam të Korçës, nga ishin ata 2000 veta që... Tani, ju s'keni qenë në rrugë duke numëruar, apo jo? Po, në rrugë kam që në rrugë, dy autobuza ka kërë... S'ke pasu pun tjetër që të numërojë këto? Si që ka kërë njërë Saliu... Ja, tani në i pam njërëzit në shesh, apo jo? Jo, jo, t'i gjokë të t'jo. A i pam njërëzit në shesh? A i para forësi për para, s'ka të drejtë shaj, asë Edi Ramën, asë atë... Ata janë politikane dhe do shaj njëri tjetrin, edhe kështu që... edhe zotrot e janë bëllë atë televizorin. Tani, që halë i këti? Unë kam halë këtë që mosta... Saliu ka gënyër 25 vjetë, ta shi gënyëm prapë. Përse, ju nuk e pa djetë, pëse si e duke? Nuk e duke që kishte shumë njërës në sheshdje? Po, kishte shumë njërës. Atërës, kush gënyës të këtë? Dyo do buza, na 20 vjetë, na 20 vjetë. Qartë, nuk e një pëndë tjetër që rojë në numërimit të këtyre bëne? Po mirë, po ju pse gënjeni? Nuk gënjen njëri, ne i pam në shesh njerëzit, apo ja? Po deri sa televizori jotë, dha? Gazetarët tanë nuk gënjen, gazetarët tanë janë në teren dhe janë atje ku... Njerëzit më... Qartë, vazhdojmë të... Ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, si që shikoni, politika shpesherë i turbulon njerëzit, shpesherë i bën tepër të fiksuar në disa gjëra që u humbasin kohën dhe njerë. Ishte telefonata e fundit, të njëftore i gjindë vazhdojmë me informacionet të tjera.